Gjykata e Lezhës ka lënë në burg Nikoll Sherrnikun, i dyshuar si i përfshirë në vrasjen e efektivit të FNSH-së Xhulio Prela me 5 dhjetor. Në përfundim të seancës për masën e sigurisë, avokati i Sherrnikut tha se nuk ka asnjë provë që implikon klientin e tij në vrasjen e efektivit të policisë. Është absolutisht i pafajshëm për këtë vepër penale, nuk ka asnjë lloj lidhje. Natën kur ka ndodhur ngjarja, i mbrojtur me pra ka qenë duke festuar ditëlindjen në familjen e tij. I mbrojtur me është ditëlindje 05/12/1994, pra është e provueshme edhe nga familjarët e tij, pra që kanë qenë në darkë. Pra ne kemi mbi 12 dëshmitar, pra që kanë qenë atë natë deri vonë në darkë familjare. Pretendimet e organit të akuzës aludohet se një automjet, i cili pretendohet se është përdorur nga imbrojtësi prej me, ka kaluar natën e ngjarjes në pothuajse në orë të përafërta me ngjarjen e ndodhur. Automjeti në fjalë nuk është në pronësi të mbrojtjes prej me, automjeti në fjalë është në pronësi të një shtetasi që për mendimin tim do t'ja lejmë të domthon hetimeve që ta zbardhin. Ai person është i vdekur aktualisht, pra ka vdekur për shkak të vitit, pra imbrojtësi prej me s'ka lidhje fare as me shtetasin fjalë, as me automjetin fjalë. Vjehrri 26 vjeçarit ngriti një alibi, duke deklaruar për mediat se natën e krimit Sherrniku ka qenë për dark në shtëpinë e tij. Nikoll Sherrniku është i fejuar i vajzës time. Ka 4 vite që është fejuar me dhe deklaroi me bindje të plotë se Nikoll Sherrniku atë natë ka qenë ke shtëpia ime. Edhe ashtu në anë të mesit dhe ka shkuar ke shtëpia se me datën 5 kishte ditëlindjen. Jemi organizuar dhe si familjar e kemi shkuar me datën 5 ke shtëpia e Nikollës. Kur ka ndonjë gjarje, ku ka qenë? Ka qenë ke shtëpia ime. E kam deklaruar dhe në polici për këtë fakt. Nikolla ka një cakton në Itali, edhe atje ka punuar si mekanik. Ka në Shqipëri, edhe këtu ashtu tu rregullon makinën në Azë, ashtu me hallë me probleme. Nikoll Sherrniku vetëdorëzuar në polici pas ditën e 19 dhjetorit, pasi ishte shpallur në kërkim policor për vrasjen e 26 vjeçarit Xhulio Prela. Në lidhje me këtë ngjarje shpallur në kërkim ndërkombëtar Brillant Martinaj, i cili aktualisht ndodhet në Turqi. Martinaj është identifikuar nga një kamera sigurie ku shfaqet me kostum sportiv ushtarak. Burimet thanë se nuk ka ende prova nëse Martinaj ka qelluar Xhulio Prelën, pasi dyshimet janë për një person të tretë që mund të ketë marrë pjesë në krim. Sipas dokumentacionit që ka mundur të siguroj shqiptare.com, konflikti që më pas prodhoi ngjarje në rënd ka lindur për dritat e gjata të makinës. Automjeti Forestrad, ku ndodheshin tre persona që u konfliktuan me Xhulio Prelën, është në pronësi të arrestuarit Nikoll Sherrniku.